Lindita Bimi, konkurentja e plus 20 është shprehur për të gjithë lajmet e ditëve të fundit që po qarkullojnë për të, që është në një lidhje apo jo. Janë aluduar disa lajme që Lindita është në një lidhje me princin, më pas. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një tjetër lajm u aludua për një lidhje të mundshme me saj dhe me Vlanit, por si qëndron e vërteta, Lindita është shprehur se është single dhe është në kërkim të një partneri, por që ende nuk e ka gjetur dashurinë e jetës. Thank you.